normalisht duke pasur parasysh se çfarë klubi bëhet fjalë, çdo rikthimi imi vjen një emocion shumë më I madh. Kështu që un vinë në një ambient të njohur, kthehem në shtëpinë time dhe shpresoj se së bashku me bashkëlojtarët tjerë me gjithë drejtuesit do arrijmë qëllimin që Shkëndija të arrijë atje ku I ka objektivat.